Në gjykatën e Durrësit është mbajtur seanca kundër shtetasve Recep Gjuni dhe kunatit të tjerë Ben Selaj, të cilët akuzohen për rrëmbimin dhe zhdukjen e nipit të tyre trevjeçar. Ata u arrestuan pak ditë më parë nga policia pas denoncimit të bërë nga mamaja e trevjeçarit. Dytë akuzuarit do të njihen para trupit gjykues me vlefshmërinë e masës së sigurisë. Do të lidhemi në këto momente me gazetaren tonë në Durrës, Klojda Gjuzi, e cila ka ndjekur nga afër seancën gjyqësore. Të përshëndes, Klojda, çfarë vendimi mori gjykata në lidhje me dytë akuzuarit për rrëmbimin dhe zhdukjen e trevjeçarit? Përshëndes, Ledion, në fakt është vendosur masa e sigurisë personale ajo e arrestit me burg për shtetasin Recep Gjuni dhe kunatin e ti, vëllain e bashkëshortes e ti, tashmë të arrestuar Arben Selaj, një cili është po ashtu bashkëpunëtor dhe po ashtu dyshohet se ka DNA për vendodhjen e fëmijës 3 vjeç. Ka qenë një seancë që ka zgjatur pasi gjyqtarja ka pasur nevojë të marrë në pyetje dhe të mësojë më tepër lidhur me DNA-n e gjyshit Recep Gjunit përse takon vendodhjes së fëmijës 3 vjeç, i cili edhe përpara togave të zeza nuk ka qenë aq bashkëpunues me gjyqtarët për të dhënë më tepër detaje lidhur me vendodhjen e fëmijës 3 vjeç. Prandaj gjykata ka vendosur masën e sigurisë personale atë të arrestit me burg, ndërsa ka ndryshuar veprën penale. Nëse më parë mbi Recep Gjunin ishte vendosur vepra penale ajo e fshehjes dhe marrjes së patëdrejtë të fëmijës së mitur për shkak të marrëdhënies familjare, këtë herë gjykata e ka akuzuar për veprën penale të rrëmbimit. Pra tashmë është e ngritur një vepër penale e rrëmbimit dhe e vendosur edhe po ashtu një masë siguria jo e arrestit me burg. Janë shpallur në kërkim vëllai tjetër i Bahrije Gjuni për gjyshja e fëmijës 3 vjeç dhe po ashtu kjo vetë për shkak se i dyshohet se janë ato që po qëndrojnë pranë fëmijës dhe mund të kenë tentuar të largohen jashtë kufimeve shqiptare. Megjithatë, duke marrë parasysh që kemi të bëjmë me një fëmijë 3 vjeç, normalisht pa një prokurë të posaçme do të ishte vështirë kalimi i pikës kufitare, prandaj mendohet se ato do të vijojnë të jenë ende brenda territorit shqiptar, por nuk janë hedhur poshtë as mundësitë se do të tentohet që të largohet fëmia jashtë shtetit. Paktën kështu ka deklaruar Ile Gjuni, nëna e fëmijës 3 vjeç, e cila ka bërë gjithashtu edhe denoncimin policia. Ajo ka thënë se ata duan ta largojnë nga shteti në mënyrë që të mos kenë mundësi më të takojnë nëna e fëmijës. Kujtoj në fakt që ngjarja është regjistruar ditën e shtunë, pra sot 6 ditë më parë fëmia është dërguar në banesën e gjyshërve, aty ku në fakt kalonte fundjavën nga ora 9 deri në 3 pasdites. Ka qenë kjo një par ndihme që i ka dhënë Ile Gjuni gjyshërve të fëmijëve për shkak se djali i tyre kishte ndërruar jetë në një aksident një vit më parë dhe tashmë ajo kishte mbetur e ve me fëmijën 3 vjeç. Por ditën e shtunë gjyshërit nuk e kanë kthyer fëmijët tek nëna e tij dhe më pas kanë nisur gjithë procedimi penal dhe më pas është regjistruar edhe ngjarja. Klojda, në cilën fazë janë hetimet dhe çfarë ka zbuluar policia deri më tani për vendodhjen e 3 vjeçarit? Policia nuk di shumë përsa i takon vendodhjes, ka qenë vetëm një deklaratë e dhënë fillimisht nga ana e Recep Gjunit, i cili thoshte se fëmia ishte në Kukës, aty dhe kontakt e kanë origjinën familjarët. Megjithatë, ka qenë policia e Kukës ajo që ka bërë kontrollet në banesën apo në adresën që dha Recep Gjuni, por edhe në banesat e të afërmve të tjerë dhe nuk është vënë re asnjë gjurmë e djalit 3 vjeç. Kështu që ky ka qenë bashkëpunimi i fundit që ka pasur Recep Gjuni me policinë për të dhënë një vendodhje të saktë të fëmijës, megjithatë që rezultoi jo dhe aq saktë për sa kohë që policia nuk mundi të gjinte djalin 3 vjeç. Kështu që kanë ngjecur në këtë pikë hetime deri në momentin tashmë që kemi të arrestuar gjyshin e fëmijës, pritet se mund të mësohet më shumë ndoshta nga komunikimet që ai do të ketë me familjarët e tij nga ambientet e burgut. Pasi momentalisht që po flasim, fëmia vjen ti të shpallur në kërkim bashkë me gjyshen e tij edhe vëllain e saj, për sa kohë që policia ende nuk ka asnjë indicie se ku mund të jetë shtehur. Kryte edhe një pyetje të fundit, cili ishte qëllimi i këtij, le të themi, rrëmbimi apo zhdukje të fëmijës 3 vjeçar, për aq kohë sa që mbi gjyshin tashmë janë vënë prangat, po edhe gjyshja është shpallur në kërkim, çfarë kërkojnë këta dy gjyshër për një fëmijë i cili mungon edhe i ati edhe e jëmë atashmë ka 6 apo 7 ditë që nuk e takon?
Në fakt ka qenë edhe ajo që është nga ana e gjyqtar, pak më shumë ka konfirmuar burime nga gjykata e Durrësit, se si do të mund ta shijojë gjyshi fëmijën tashmë që ai është i arrestuar dhe gjyshja nga ana tjetër është i shpallur në kërkim. Ka qenë në fakt një ngjarje që e ka gjenezën që në momentin kur për fat keq ish partneri i Ile Gjunit, nënës së fëmijës 3 vjeç, ndroi jetë në një aksident automobilistik. Ata gjyqësit nga natyra e shohin fëmijën e mitur 3 vjeç, e shohin si një trashëgimi, si një amanet të djalit të tyre. Prandaj do donin që ta mbanin në gjirin e familjes. Megjithatë, nëna e fëmijës është larguar nga banesa e tyre dhe për të ushtrehuar dhe për të qëndruar me prindrit e saj, gjë që në fakt ka ngritur kështu dhe ka nisur konfliktet e para ndërmjet tyre. Për sa kohë që nuk qëndrojnë në të njëjtën banesë, gjyqësit nuk janë të kënaqur me vetëm një ditë që i lejon nëna që ta shohin fëmijën, kështu që kanë menduar ta marrin dhe ta mbajnë duke e konsideruar amanetin e djalit të tyre. Falenderoj Klorida për gjithë informacionin për çështën e studios.